Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Nëse keni kollë dhe asnjë ilaç nuk ju ka bërë efekt, provoni këtë përbërje dhe do befasoheni. Nëse vuani nga një kollë keqe dhe vazhdueshme, ju me siguri keni provuar të gjitha llojet e barnave për të trajtuar këtë çështje. Por me sa duket asnjëri prej tyre nuk siguron rezultatet e premtuara pa përmendur efektet anësore të dëmshme. Kjo për shkak të faktit se ato janë të ngarkuara me kimikate të rrezikshme, që në fakt shkaktojnë më shumë dëm se sa dobi. Nga ana tjetër ekziston një recetë krejtësisht e natyrshme dhe efektive e cila mund të jetë një ndihmë e madhe. Këto përbëhen nga barëra të shëndetshme dhe përbërës që ju ndoshta i keni në shtëpi. Ato do të forcojnë ndjeshëm sistemin tuaj imunitar dhe do të parandalojnë problemet të tjera shëndetësore. Përbërësit për t'i përgatitur ato, xhenxhefil për të rritur imunitetin, mjalt për shkak të vlerave të fuqishme, antibakteriale dhe vitamin C, lëngu i limonit i cili është i pastër me këtë vitamin. Duhet i bashkoni këta përbërës së bashku dhe ta konsumoni këtë përzierje çdo ditë, sa herë që ndjeni se kolla po përkeqësohet. Viroza dhe ftohjet nuk na kanë lënë të qetë gjatë gjithë muajit. Për t'i larguar dhimbje të tilla të mërzitshme, ju ndihmon ilaçi natyral. Bëhet fjalë për një përgatitje të thjesht nga dy përbërës në formë të pikave që vepron si antibiotik, ndërsa që e mbron trupin nga virozat dhe ftohjet. Përbërësi që do t'ju duhen janë 350 g hudhër, 200 ml rum ose lloj tjetër të alkoolit dhe një kavanoz prej qelçi. Përgatitja, hudrën e qëroni dhe e preni në pjesë të mëdha, e hidhni në kavanozin prej qelçi para prakisht të sterilizuar. Shtoni alkoolin mjekësor dhe përbërësit për pak kohë i përzini me lugë. Kavanozin e mbyllni, e lini nga anësh dhe mos e hapni për 10 ditë të rresht. Ilaçin e kulloni dhe e dërgoni në frigorifer. Përdorimi, në një gotë hidhni 2 pika ilaç, ujin e pini para kafjallit, drekës dhe darkës. Ilaçin ta përdorni 12 deri në 15 ditë. Ilaçin mund ta përdorni për rregullimin e shtypjes së gjakut dhe njëkohësisht mund ta përdorni për forcimin e sistemit imunitar, kolesterolin në gjak, pastrimin dhe organizmit nga toksinat, bronkitin dhe sëmundjet respiratore dhe njëkohësisht shërben edhe për sezonin e ftohjeve dhe gripit, të pakson edhe astmën. Shëroni kollën me mjalt. Mjalti nuk është vetëm një ëmbëlsues, por edhe një ilaç i cili përdoret prej shekuish për shëndetin tonë në një mënyrë krejt të natyrshme, duke përdorur disa nga vetit e jashtëzakonshme shëruese. Në disa situata, mjalti munde që të konsiderohet shumë më tepër se ushqim. Ja disa nga përdorimet e shumta alternative të mjaltit, të cilat mund t'ju nevojiten për dhimbje të fytit, kollës dhe gripit. Shurup për kollën. Nëse po kërkoni një ilaç të shpejt për të qetësuar kollën, përgatitni një shurup me mjalt dhe uthullmolle. Thjesht përzieni gjysmë luge çaj mjalt dhe një gjysmë luge çaj uthullmolle. Pijeni atë më një herë. Mjalt kundër gripit. Kjo recetë është shumë e thjeshtë për të përgatitur në shtëpi. Kundër gripit është mjalt, limon dhe xhenxhefil. Me këta përbërës ju do të forconi imunitetin. Përgatitjen mundet që ta ruani në frigorifer dhe ta përdorni sa herë që ju nevojitet. Çaj bimor me mjalt dhe me kanell. Çaj bimor nga kanella dhe mjalti
është i përshtatshëm sidomos në rastin e dhimbjeve të fytit. Ky çaj ndihmon në eliminimin e shpejtë të dhimbjes dhe skuqjes së fytit. Mjalti dhe kanella veprojnë në reduktimin e inflamacionit. Shurupi i kollës me sheg dhe mjalt, si ta përdor një përshërim të shpejt. Kolla nuk duhet nënvlerësuar apo anashkaluar. Ajo shkakton vështirësi në sistemin imunitar dhe e drobit organizmin. Pasi ajo edopson mekanizmat mbrojtës të imunitetit, kolla e ka rrugën e lirë që të zjas edhe gjatë natës duke shkaktuar trazira të tjera në organizëm. Kolla mund të kurohet mjaft mirë me kura naturale të cilat janë po aq efikase sa medikamente që merren në farmaci. Vlerat e shegës kundër kollës. Gjethet, lulja, lëkura dhe kokrat e shegës kanë vlera kuruese për të gjithë organizmin. Lëngu i shegës ka një efekt shumë mirëbërës për fytin dhe për rrugët e frymëmarrjes. Si pas të dhënave, ky lëng është i pasur me vitamin A dhe C, të cilat fuqizojnë imunitetin. Përveç pastrimit të rrugëve të frymëmarrjes, shega është mirëbërëse edhe kundër kollës. Shurupi i kollës me sheg dhe me mjalt. Ekspertët e mjekësisë alternative rekomandojnë përzierin e lëngut të shegës, xhenxhefilit dhe mjaltit për përgatitjen e një shurupi krejt natural kundër kollës. Për përgatitjen e kësaj kure ju nevojitet një lugxhelle me lëng të freskët, xhenxhefil të shtrydhur dhe një lugxhelle me lëng të freskët dhe natural shege dhe një lugxhelle me mjalt. Të gjithë përbërësit përzieni mirë derisa të formoni një shurup të një trajtshëm. Këtë shurup duhet ta pini 3-4 herë në ditë nga një lugë çaj, mundet që ta përsërisni për disa ditë. Shega, xhenxhefili dhe mjalti janë përbërës natural dhe të shëndetshëm. Bashkimi i tyre në këtë shurup shkurton kohëzgjatjen e kollës dhe zbut sekrecionet dhe ashpërsinë e saj. Kjo kurë natyrale është e dobishme për të rritur imunitetin, kuruar anemin dhe bronshitin. Shega rekomandohet edhe për kollën që prek fëmijët. Për fëmijët mbi 2 vjeç rekomandohet të përzieni sasi të barabarta të lëngut të xhenxhefilit, mjalti dhe të lëngut të shegës. Ky shurup u duhet dhënë fëmijëve 3 herë në ditë nga një lugë çaj. Mjalti nuk rekomandohet për fëmijët nën 2 vjeç dhe para se ta provoni këtë recetë të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloni më parë me mjekun tuaj. Xhenxhefil, lëng limoni dhe mjalt. Ky është një kombinim i fuqishëm. Ju duhen 3 pjesë të xhenxhefilit të freskët, të cilat janë të prera me kujdes. Në një tenxhere vendosni copat, gjysmë filxhani me lëng limoni, 2 lugxhelle mjalt dhe 2 filxhan ujë të valuar. Përzieni mirë dhe lëreni të qëndrojë për 10 minuta. Përzieni dhe më pas përdorini këtë pije për të lehtësuar ftohjen. Xhenxhefili dhe kanella. Kanella ka aftësi antibakteriale që ju ndihmon të luftoni viruset në trupin tuaj, po ashtu ndihmon edhe në qetësimin e fytit, ashtu si edhe dezinfekton atë duke lehtësuar kështu simptomat në ftohje të zakonshme të dimrit. Përzini gjysmë lugë çaj me kanellë dhe xhenxhefil dhe çaj me limon dhe mjalt. Përzini mirë dhe konsumojeni atë sipas dëshirës. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.
Faleminderit.